Procesi i testimit të nxënësve që është mbajtur të shtunën në shkollat e Ferizajit është vlerësuar si i mirë. Bazuar në të dhënat e drejtorisë së arsimit, përfshirja e nxënësve Ferizajas ka qenë në masën 95%. Mësuesë për të mirë kanë prirë shkollat fillore të mesme të ulta. Drejtori i drejtorisë së arsimit Afrim Labjani ka thënë se vetëm një shkollë fillore dhe një e mesme nuk kanë qenë të përfshira në këto gara. Madje ka shtuar se ky proces me disa vërejtje që janë bërë testeve ka kaluar pa problem. Po tani më ju e dini se me 11.5, dhe dhënë të këti viti, në fakt ditën e shtune është mbajtur testi i garave të diturisë në nivel komunal, i organizuar në për të gjitha shkollat fillore dhe të mesme të ulta, të mesme të lartë të komunës së. Në bazë të raporteve të cilat kemi marrë nga drejtorët e shkollave, ka dalur që përqindja e nxënësve ka qenë jashtëzakonisht e mirë, sidomos në nivelin fillor të mesëm të ulët, por edhe mësimdhënësve. Sipas përqindjeve që kemi marrë deri më tani, diku 95% të nxënësve kanë qenë pjesëmarrës në të garat e diturisë apo në testin e garave të diturisë, kurse pjesëmarrja e mësimdhënësve ka qenë 98. Prej të gjitha shkollave të cilat ne kemi në komunën e Ferizajt, vetëm një shkollë në arsimin fillor të mesëm të ulët nuk ka mbajtur garën, ajo na ka bërë me dije dhe me kohë se nuk do ta mbaj garën, dhe një shkollë mesme e lartë që është qendra e kompetencës, e cila nuk është në menaxhimin ton, por që ka pasur të mbaj testin, por për shkak të disa informatave të cilat kanë rrjedhur një ditë më parë se testi është anuluar për shkollat profesionale, atëherë ka qenë një mosmarrveshje mes këtyre, mes shkollës dhe drejtorisë komunale të arsimit, kështu që ata nuk e kanë marrur me kohë materiali i cili ka qenë në drejtorinë komunale të arsimit, por pak më vonë kanë marrur dhe sipas gjitha gjasave ata kanë bërë kërkesë që testin ta mbajnë ndoshta një ditë tjetër. Ndryshe marr në përgjithësi me disa vërejtje të cilat kanë qenë të nga prindrit, nga nxënësit, nga mësimdhënësit që janë dhënë në lidhur me hartimin e testeve dhe përpilimin e testeve dhe me çelësinë e testeve, ne i kemi marrë edhe me shkrim nga drejtorët e shkollave, por çështja është se ne nuk kemi qenë hartues dhe përpilues të këtyre testeve, nuk kemi pasur kur farçase në këtë drejtim, ne i kemi marrë të gatshme dhe ashtu siç kemi marrë edhe i kemi përcjellur në përshkolla, por marrë në tërsi, testi ka shkuar mirë dhe mbarë në përgjithësi. Për me tepër bëhet e ditur se edhe në shkollat e mesme të komunës procesi ka shkuar mirë dhe se nuk janë shënuar parregullsi. Po, edhe në bazë të informacioneve që i kam kështu jo zyrtare, por nga prindrit apo nga mësimdhënësit, profesorët të ndryshëm, ka shkolla, ka klasë të cilat kanë marrë një numër i vogël i nxënësve, por marrë në tërsi thash është një numër i kënaqshëm i prezantimit të nxënësve në këtë test, por kur e kemi parasysh në periudhën kohore kur është mbajtur testi, kur është caktuar dhe është mbajtur, mendoj se është pagës një kohë e shkurtur edhe ka mund të ndjesë këtë telashe e cila na ka përcjell pastaj edhe ditën e shtunë. Pas këtij procesi pritet vlerësimi i pikëve. Është një periudhë 6 ditore kur do të dihen rezultatet e këtij testi, ndërsa më të mirët do të ndeshen në garat e nivelit komunal. Tashti në bazë të rregullorës të prezantuar nga koordinatori nacional, aty parashifet se testet do të kontrollohen brenda 6 ditë nga kujdestarët e klasave dhe pas kësaj do të bëhet publikimi i fituesve brenda shkollave dhe këta fitues brenda shkollave do të marrin pjesë në garat në nivel komunal, pastaj nga niveli komunal në nivel republikan. Ky testim hyn në kuadër të programit nacional për rini, një proces i cili në disa raste është kundërshtuar nga nxënësit, prindrit, por edhe mësimdhënësit me arsyetimin se nuk ka qenë i obliguar, ndonse ka ekzistuar një vendim i qeverisë së Kosovës për gjithë përfshirje në këtë testim.